Presidenti Ilir Meta ka refuzuar aktin normativ të qeveris për marjen e masave të veçanta administrative gjatë kozgjatje së periudës infekcionit të shkaktuar nga COVID-19. Ky akt parashikon 1 milion lek gjobë dhe në blokim të transmitimit për mediat audiovizive të cilat marrin më shumë se dy persona në një studio edhe që nukruajnë distancën 2 metra. Presidenti thotë se sankcionet e parashikuara janë jo proporcionale në qëlimin e tyre. Kuvendi duhet të qartësonte se objektivi që justifikon kufizimin e të drejtës dhe ndëshkimin në rast shkeljeje është në raport logik dhe të drejtës me masa ndëshkuese të parashikuar dhe aspak në tejkalim të ti. Ako më më shqetsu e se thot presidentin bedet fakti se masa ndëshkuese meren nga Ministria përgjese për shëndetsin, duke ridur rezikun për abuzime dhe ndikime politike. Masat ndëshkuese jo proporcionale mund të qoj në ndëshkim me të patë drejt të medjave, jo më nga një organi pavarur, por nga Ministria përgjejse për shëndetsin, që përfajson vullnetin politik, duke ndikuar drejt për drejt në cilësin dhe objektivitetin e informacionit. Në këtë periud pandemie, kur informacioni objektiv ka shumë rëndësi për përmbushjen e përgjejsive qytetare. Presidenti thot gjithashtu se Komisioni Venecias ka dhe një opinion në bilirin dhe funksionimin e medjas, nda i gjdo mas apo parashikim ligjorin dërmar, si pas ti duhet të ketë në vëmëndje këtë dokument.